Faleminderit, Ivan. Ishim me kolegun Ermal Qori, zhvendosemi në këto momente me pamje drejt për drejta, pritet që nga momenti në moment nisi dhe mbledhja sot me Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Këto janë pamjet zotë cili bashkë është gati, ku do të shqyrtohet kërkesa për regjistrimin e forcave të mëdha politike dhe me gjitha dy kërkesat e bëra nga dy grupimet e Partisë Demokratike. E ndjekim. Partisë Socialiste, kërkesën e Partia Lirisë, Partisë Demokratike, Bindja Demokratike, Lëvizja për Zhvillim Kombëtar, Partia Lëvizja së Bashku, Lëvizja Bashk. Gjithashtu kemi projekt vendimi për një shtesë në vendimin nr. 79 datë 1/3/2023 Komisioneri Shtetëror të Zgjedhjeve për akreditim në vëzhguesja fatgjatë Komitetit Shqiptar të Helsinkit për vëzhgimin e zgjedhjeve për organet e qeverisë vendore të datës 14 maj 2023. Këto çështje kemi. Apo jo. Sekretari. Këto. S'kemi çështje të tjera. Jo, s'kemi çështje të tjera. Ja, atëherë fillojmë me pikën e parë të rendit ditës. Faleminderit zot sekretar. Atëherë Partia Socialiste e Shqipërisë në përmjet kërkesës së të nënshkruar nga kryetari i saj ka depozituar në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve kërkesë për regjistrim të subjektit zgjedhor për zgjedhjet për organet e qeverisë vendore të datës 14 maj 2023. Kërkesa paraqitet nga Partia Socialiste respektuar në fatin kohor të parashikuar në 64.1 të kodit zgjedhor dhe pas verifikimit të dokumentacionit konstatohet se është në përputhje me 64.2 të kodit zgjedhor. Për këtë arsye i propozojmë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve regjistrimin e Partisë Socialiste si subjekt zgjedhor për zgjedhjet e organit e qeverisë vendore të datës 14 maj 2023. Mirë, faleminderit. Atëherë në një diskutim me profesorët e partive politike nuk kemi lidhje me këtë çështje. Atëherë miratohet kërkesa e Partisë Socialiste të Shqipërisë për të regjistruar si subjekt zgjedhor për zgjedhjet për organet e qeverisë vendore të datës 14 maj 2023. Vazhdojmë me shqyrtimin e kërkesës Partia e Lirisë. Po, Partia e Lirisë nëpërmjet kryetarit të saj, zoti Ilir Meta, ka depozituar pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve kërkesën për regjistrimin si subjekt zgjedhor të kësaj partie për zgjedhjet për organet e qeverisë zgjedhore të datës 14 maj 2023. Kërkesa është paraqitur nga Partia Politike Partia e Lirisë, respektuar në fazën e kohës ka shikuar në 64.1 të kodit zgjedhor dhe pas shqyrtimit të dokumentacionit konstatohet se është në përputhje me 64.2 të kodit zgjedhor. Për këtë arsye i propozohet Komisionit Qendror të Zgjedhjeve regjistrimin e partisë politike, Partia e Lirisë, të regjistrohet si subjekt zgjedhor për zgjedhjet për organet e qeverisë vendore datës 14 maj 2023. Faleminderit. Faleminderit. Atëherë miratohet edhe kërkesa e Partisë së Lirisë për të regjistruar si subjekt zgjedhor në zgjedhjet për organet e qeverisë vendore të datës 14 maj 2023.